kujdesi është shumë i rëndësishëm në jetën personale. Diskutimet në jetën personale nisen për tjetër gjë dhe lehtësisht mund të marrin komplet formë dhe për disa mund të ketë një ecuri jo fort të këndshme, se përdor dot fjalën ndarje, por mund të ketë një tendencë që niset për sqarime të vogla dhe thuhet fjala e fundit e para. Kështu që keni parasysh të jeni të kujdesshëm me këtë pjesë. Ndërkohë, Urani është ballë për ballë jush. Mund të kemi ndryshime të ndjeshme edhe në strukturën e punës. Por jam e sigur që do të jetë për shumë për mirë, sidomos për të lindurit në 10 ditën e fundit të shenjës së akrepave. Diellin e kanë me vete, Mërkuri është tek ata, kështu që i kanë të gjitha mundësitë.